nënën mblidhet Parlamenti i Ri i Kosovës i dal nga zgjedhjet e 14 shkurtit në të cilin lëvizja vetëvendosje që doli fituese do të ketë 58 vende, e pasuar nga Partia Demokratike me 19, Lidhja Demokratike me 15 dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës me 8. Dita e hënë shënon edhe fillimin e ngritjes së institucioneve të reja, por si rrjedh ky proces? Ish-kryetari i gjykatës kushtetuese të Kosovës Enver Hasani në një bisedë për Zërin e Amerikës tha se menjëherë pas konstituimit të parlamentit të ri të vendit, në radhë vjen zgjedhja e presidentit. Në kuadër të organit të pushtetit nuk bën pjesë shefi i shtetit në sistemin çfarë jemi ne. Domos shefi i shtetit, presidenti i Republikës nuk është pushtet, prandaj edhe figuron menjëherë pas kuvendit si simbol i unitetit. Mi bazën e kësaj dhe kështu zhënë gjitha kushtetuta tjera, pa përjashtim, mi bazën e kësaj është këtë e natyrshme që të procedohet me pas kuvendimin herë me presidentin. Arsye tjetër, thot Zoti Hasani, është edhe fakti se ai post ka mbetur bosh së pari, kësisoj presidenti është dashur të zgjidhet në fakt që para zgjedhjeve parlamentare. Sepse ai nuk duhet të nështrot fluktuime zgjedhore, përshkak se as mandati kozgjate e mandatit dhe asë zjedhja ati nuk lidhën, do në thot, me procese zjedhore. Pikrisht për faktin se aj merë një mandat nga kuvendi, i cili më pastaj shërben si simboli unitetit duke legjitimu organet tjera, ekzekutive dhe gjitha organet tjera në njërë zingjëror në basë kompetencëve që i ka. Ai thot se kryetari i ri i parlamentit që do të zgjidhet të hënën bëhet me automatizëm ushtrues detyre i presidentit, por këtë mandat nuk mund të ushtroj për tej datës 6 maj të këtij viti, kur bëhen 6 muaj nga dita kur ka dhënë dorëheqjen ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Do të thonë qoftë se ka lënë afati 6 mujor, ne e shkatrojmë atë institucion dhe nuk mund të ketë asnjë mënyrë tjetër për legitimim të organeve tjera, do të thotë, dhe në mënyrë zinxhirore delegitimon për pasojë dhe organe tjera dhe ne kthehemi në vitin zero. Prandaj, thot Zoti Hasani, mos suksesi i përfaqësuesve politik për zgjedhjen e presidentit, përveç që dërgon vendin automatikisht në zgjedhje të reja, do të ishte gabim i madh dhe i pafalshëm. Problemi është shkohet me automatizëm, megjithatë duhet një dekret formal që i konstaton me efekt deklarativ nga ona presidentit. Ku është presidenti që i bën ato? Do të thotë, ose masi të certifikohen zgjedhje, do të thotë që jap mandatet. Ku është presidenti? Prap do vesh me formu. Prandaj do vesh me formu prap presidentin. E shini, do të thotë, prandaj kushtetuta ka para po në sistemin tonë kushtetus, me njerë mas kuvandi vjen presidenti. Ai thot se për te i kësaj nuk do të ishte qytetruese që me gjithë këtë fitore të thellë të fituesit të zgjedhjeve të sabotohet formimi institucioneve, siç nuk do të ishte qytetruese sipas tij nëse fituesi nuk gjen mënyra për ta kanalizuar atë votë në atë masë që e ka marrë me qëllim të formimit sa më të shpejtë institucioneve në rrugë kushtetuese. Sipas kushtetutës së Kosovës, zgjedhja e presidentit mund të shkojë në 3 raunde. Numri i domosdoshëm që duhet të jenë aty është 80 në dy raundet e para dhe në raundin e tretë mund të jenë edhe 60 sepse gjykata kushtetuese më pastaj e ka rikualifikuar ose ka ndryshuar precedentin në kur është zgjedhur Hashim Thaçi. Zoti Hasani thotë se nëse nuk zgjedhet presidenti me njëherë pas konstituimit të parlamentit, ushtruesi i detyrës së presidentit nuk mund të mandatoj kryeministrin për formim të qeverisë, me që, si që thot ai, ushtruesi i detyrës nuk ka kompetenca të plota si kur presidenti i zgjedhur. Lëvizja vetëvendosje e cila shënoi fitore të thellë në zgjedhjet e 14 shkurtit nuk pret vështirësi për formimin e qeverisë, për miratimin e së cilës duhen të paktën 61 vota, por sfiduese është zgjedhja e presidentit për shkak të votave që kërkon. Kjo lëvizje që e ka kandiduar ushtruesen aktuale të detyrës së presidentit Zonjën Vjosa Osmani për këtë post, takoi përgjatë javës që po e lëm pas të gjitha partitë politike për të diskutuar mbi formimin e institucioneve të reja, por nuk ka siguruar mbështetje për postin e presidentit. Diplomatët perëndimorë kanë bërë thirrje partive politike që të veprojnë në mënyrë konstruktive, të punojnë bashkë për interesat e përbashkëta dhe të vendosin nevojat e qytetarëve për mbi interesat politike. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.